prindërit e fëmijës i cili dje ndëroi jetë demantojnë pohimet e autoriteteve shëndetësore, të cilat thonë se fëmija ka ndruar jetë nga fruthi. Orhan Shabani thotë se djali i tij Miraxhi tashmë i ndjer, ka vuajtur 6 muaj nga sëmundja në mushkëri. Ai fajson mjekët dhe thotë se ata nuk e kanë trajtuar të birin e tij si duhet. Edhe raporti që i filmuam dëshmojnë se foshnja e ndjer ka qenë diagnostikuar me bronkopneumoni. Djali jem nuk ka ndru jetë pi fronthit, a jo vetëm 3 ditë edhe mund kaloje, si cëllit person. Djali jem ma erët e ka pas bronhitin e ka pas, edhe ka pas me pneumoni ka pas probleme. Nga shkaku se ka fletë diku 11 ditë në Kozle atje nalë në Vodne, ka fletë masën e një infektologi këto 2 ditë, po që nuk e kanë morë ndorë atë sa duhet djalin të. Veç e kanë dhoni infuzion, një terapit vogël ja kanë morë, edhe ma shumë nuk e kanë malësisht, nuk e kanë këshirë. Edhe nëna e Miraxhi, Sureja, thotë se djali nuk është trajtuar si duhet nga ana e doktorëve. Ajo thotë se është shëtitur me muaj të tërë në për spitale, dërsa fruthin thotë se e ka marrë në spitalin e Kozlës. Si pasaj, Miraxhi ka ndëruar jetë 2 javë pasi i kishte kaluar fruthin. Kujdesa më nuk e kanë para po se e ka qatë. Frunthin e ka. Nuk e kanë marrë masën që të kalzojnë se frunthin e ka. A ndec ka klinik të na ju banë në telefonative, ju kalzun që i pja gje po na vinë shumë me fronth, sa kanëve që jemi, edhe këtë shoqë që kina nejtati, këti kanë pas fëmit me fronth, shumë mjekësia doktor. E pyetëm drejtoreshën e spitalit të fëmijëve, se përse në certifikatën e vdekjes së Miraxhit të vogël figuron se ka ndruar jetë nga fruthi. Ajo tha se askush nuk vdes nga pneumonia e thjesht dhe se foshnja ka ndruar jetë nga komplikimet të shkaktuara nga fruthi. Si pasaj, për shkak të fruthit, fëmija ka marrë bronkopneumoni. Edhe nga shëndeti publik, një ditë më parë thanë se foshnja nuk ka pasur ndonjë sëmundje tjetër dhe se pas fruthit ka marrë pneumoni. Ndryshe 8 rastet e reja me fruth janë regjistruar gjatë ditës së djeshme në klinikën për sëmundje infektive në Shkup, 3 prej të cilave janë hospitalizuar. Bëhet fjalë për një foshnjë 4 muajshe nga Studeni Çani, pacient 38 vjeçar nga Buteli i pavaksinuar, pacient 25 vjeçar nga Çajiri i vaksinuar. Për momentin në klinikën infektive në Shkup qëndrojnë të shtrirë gjithsej 37 pacient, 5 pacient ndodhen në gjendje të rëndë shëndetësore, ndërkaq më kritike paraqitet gjendja tek një pacient me paralizë cerebrale e cila ka pneumoni të rëndë.